Pak dit pa i mbushur 2 vjet, një vajzë në fshatin Likoshan të Drenasit vdiq pas ditën e së hënës. Fëmia dyshohet se kishte rënë në pishinën e montuar në borrin e shtëpisë, ku edhe gjeti vdekjen. Kanal 10 ka qëndruar gjatë ditës tek familja një vjeçari që humbi jetën të hënën, por që nuk kanë pranuar të flasin për rrethanat e ngjarjes tragjike. Në shtëpinë e viktimës edhe gjatë së martës janë parë ekipet mjekësore për shkak të gjendjes së rëndë emocionale të familjarëve. Ndërsa drejtori i qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Drenas, Ismet Bogiçi, ka treguar se ekipet mjekësore fëmijën e kishin pranuar pa shenja jete dhe se veprimet e ndërmarra nga ta për ta rikthyer në jetë ishin treguar të pasuksesshme. Në momentin që e kanë marrë fëmijën, fëmija ka qenë pa shenja jete, sipas dhonave të mjekut, mirë po kanë filluar me reanimimin e fëmijës me dhonin e ndihmës së parë nga vendi i frenisë deri në qendrën kryesore të mjekësisë familjare kanë pranuar me, domethënë, me kapacitetet që ka aftë ambulanta. Kanë vazhduar prapë reanimimin, domethënë çat reanimimin kanë vazhduar edhe në qendrën kryesore të mjekësisë familjare. Mirë po nuk ka pas fëmija veç kanë ruajtur jetë, s'kanë pas sukses me reanimimin, domethënë me kthyer në jetë me ringjall. Për rastin ka dhënë informacione edhe policia e Kosovës. Është raportuar se viktima femër kosovare e mitur në oborrin e saj nga pakujdesia ka rënë në bazen dhe ka ndëruar jetë. Nga familjarët e njëjta është dërguar në QKMF Drenas ku është konstatuar vdekja e viktimës. Me vendim të prokurorit, trupi i pajet është dërguar në IML për obduksion. Ndërsa nga prokuroria themelore në Prishtinë kanë njoftuar se rasti është duke u hetuar. Rastet të cilët i referojni ju njoftojmë se me urdhër të prokurorës kujdestare nga departamenti për të mitur është iniciuar rast hetim mbi vdekjen. Nga hetimet fillestare dyshohet se një fëmijë vajzë rreth moshës 2 vjeçare ka rënë në një pishinë gome në obor të shtëpisë së familjes së saj, ku fatkeqësisht mjeku kujdestare ka konstatuar vdekjen e fëmijës si dhe me urdhër të prokurorit të zhdërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion. Prokurori i shtetit në koordinim me policinë dhe institucionet relevante janë duke i ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme hetimore. Për vdekjen e një vjeçares, Komuna Drenasit ka dalë me telegram ngushëllimi për familjen Zymeri nga Likoshani.